u konë përshkak se si fëmije këm posa, vedi si si definim që jam për tacë, dhe më ka ndihë kësi luft këndër vetës, aje bleta për tacë me vënua, dhe me fitu vetën. Dhe e ke fitu vetën, e ke bind vetën që si për tacë. Po menoj që qasaj rrugë e jam, që ajo u konë qëllimi, u konë këtë gjë e qëdyqme për shumë njerës, e konë një efekt shumë qëdyqme, mos e të pëlqen shumë, mos e dukët wow, nuk se ke një kur. Një zhënër jemë rritë që ditë që më të na që su bo, alo, a mo, këmë desh që ato të senë me bo edhe mu më pëlqenë shumë. E okej me gjitha për toce.